Në bibliotekën e qytetit të Ulqinit, në organizimin e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltëzi dhe Bashkimit të Krijuesve Shqiptar në Maltëzi, u mbajt mbrëmje për kujtimore dedikuar pilotit të parë shqiptar, ulqinakut Raif Rafo Gorana. Raif Rafo Gorana u vra në Ulqin me 27 nëntor të vitit 1944 nga ana e pushtetit komunist për arsye të valvitjes së flamurit shqiptar. Për jetën e tij, folën kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltëzi, Faik Nika, doktor Ganika Ramanaga dhe doktor Nail Draga. Ndërkohë që bisedonim me doktorin për këtë, më erdhën në mendje dy gjëra. E para, se asnjëherë s'ka qenë lehtë të mbrosh dhe të shprehësh identitetin tënd kombëtar në hapësira multietnike siç është Ballkani. E dyta, ideologjia vllazërim bashkimit më shumë ka qenë propagandë për t'i arritur qëllimet të caktuara e që me pas është dëshmuar se nuk ka prodhuar barazi dhe drejtësi për të gjithë kombet që kanë përbën shtetin. Si pasoj, të gjithë ata që kanë guxuar të potencojnë identitetin e tyre kombëtar, në vazhdimësi e kanë pësuar në forma të ndryshme, deri edhe me jetë si ç'ishte rasti i Rafo Goranës, i cili guxoi të shpreh identitetin e tij kombëtar përmes ngritjes së flamurit. Rafo Gorana i takon televizjes së partizanëve. Pas largimit të okupatorit nga Ulqini në vitin 1944, Rafo vjen në Ulqin dhe takohet me shokët e tij Malezias. Në një takim mori fjalën dhe tha: pse nuk e vendosim edhe flamurin shqiptar së bashku me atë të Jugosllavisë dhe Malit të Zi? Ai shtoi: a kemi luftuar së bashku për liri? Nuk që i kuptuar mirë. Një ditë heret, në mëngjes, Rafo Gorana e ngriti flamurin shqiptar në Mozhur, por ka qenë i përcjellur. Ishte heret 27 nëntor të vitit 1944, shokët e Rafos erdhen të shtëpia e ti dhe e tradhtuan se do të shkojnë në Cetinë për të festuar lirinë. Nisma për të paraqitur të dhëna, qofshin ato edhe modeste për jetën dhe mbretërinë e tij, si dhe përfundimin tragjik, përkatësisht eliminimin e tij pa gjyqë nga pushteti komunist i kohës, është në favor të shpalosjes së vërtetës e munguar dekada me radhë në saj të rrethanave shoqërore dhe politike në Ulqin. Në emër të familjes Gorana dhe të familjes Abazi, folën nipi Raif Gorana, Avdo Gorana dhe Dritan Abazovic, të cilët u shprehen se duhet të përpiqen që të gjejnë varrin e tij. Jam shumë emocionuar sonte sinqerisht sepse i mat për herë të parë në Ulqin ka shkel mas 45 viteve. Gjyshi jem Rafo Gorana, kalon babën tëm dy javsh. Gjyshin atë natë erdhen e thiren për një mbledhje, aja mbledhje mos qoftë kur, i thonë eja Rafo se kena mbledhje. Se kush ishte, se kush e bëri, se di, po e di që atë natë që është eliminu gjyshi jem, janë eliminu tre tjerë. Atëherë kanë qenë, nuk e di si i thoni, për ne, ne kena pastojnë policiju, i thoni milici, ka paskuja, ka paskërku gjyshin, po thuj se tre javë rështë. Një zudni atje i ka thonë që, dëgjo, zoj, mës hajde me e kërku më burin, se do të eliminuin edhe ty edhe djalin. Nisu sa më shpet për Shqipni. Edhe për quditrisht, nuk e dija dini si tamam, por po ja them sepse këtë e kam nga gjyshe ime, mës 3 vjetve, këto persona që kanë eliminu gjyshin tem, kanë shku për me eliminu në Shkodër babën tem. Dhe janë prezentu që janë shok të Rafo Goranës. I kanë kërku djalin me e po, mu që malë me te, edhe gjyshe e shkret besime si për, me të vërtetë kanë thënë kanë nga Ulqini edhe noshta dësha mirës, në atë moment ka dalu që ora që ka pas një ani, aty ka kënë ora gjyshit tem. Unë do doja me që një amanet babës tem, aje, ndoshta, unë do nga jeta me brengë që nuk kishtë një varë për mi që i lule, ka kërku shumë hamë njerëzit e vetë tu, unë kam qef që ata manet me aqu në vend, me nimin të uj,
Rafo Gorana ka regjistru shkollën për pilot në Rajlovac, afër Sarajeve në kohën e luftës dytë botnore, kur Sarajeva ka qenë pjesë e shtetit të panvarur të Kroacisë. Mbasi mbaroi shkollimin, i u bashkangjit partizanëve dhe ka fluturuar për nevojat të lëvizjes partizanëve. Mbas luftës e kanë shpallur për pilotin e parë partizan, Rudi Çajevac, i cili ishte mekanik i aeroplaneve, por një komandant ushtarak nga Pala ka deklaruar se Rudi Çajevac ka fluturuar me Rafo Goranu dhe ai ka qenë vetëm mekanik në kohën kur Rafo Gorana ka qenë pilot. Rafo Gorana ka qenë pilot i parë në tan ish Jugoslavin. Une ftoj të marrim edhe si familje, por edhe si institucione edhe një iniciativ, cila duhet me nëllë ma parë se nëllën vendimi i sheshit ose vendosja e bustit, na duhet në mi gjetë vendin ku ishtë i varumon, i varosën Rafo Gorana. Si ishë sonte e tregumon se Rafo Gorana pa marë parasysh si ishë pushkëtumon, ishë i pa vdekshëm, do shta për familje tona, por unë me ndënjë dhe për komunitetin ton, ashto të gjithë duana me qenë përkushtumon si të promovon vlerë universale, të irun personajet me cilat mundën a mu krenu, edhe të tregom gjithve se Ulqini nuk ishtë as i mrapameton, as i varfu në mas një mënyrë, pase edhe në histori ka pas gjithmonë njerës si kanë qenë gatshëm me nap një kontribut i arzakonshëm për zhvillimin e komunitetit edhe qytetit tonë. Të planishmit në këtë mbrëmje, ndanë për shtypjet edhe një huri që kishin për jetën e Raif Rafo Goranës, i cili është një nga figurat që ka lënë gjurmë në historinë e popullit shqiptarë.